133 nona, sot qesin ma shumë lot se sot një vit. Qka të thomë në një ditë ndërkombëtare e personave të pa gjetur. Miliona njerëz sot lëshojnë lot dhe presin qka është ka ndodhë ku edhe sot e kësaj dite ka të pa gjetur. Në nivelin botnor, personave të pa gjetur me 30 gusht, merë pjesë edhe Republika Kosovës ku i ka 1.633 thmi. Kur thomë thmi, 133 nona sot qesin ma shumë lot se sot një vit. Sa kemi bon për zbardhjen e fotit pa gjetun, ne si familjar jem shumë të zgnym, jem jo të knoqun me institucionet as vendor e as qik ndërkombëtar, se fajin e ka Brukseli ku ndërkombëtarët nuk e dhon një urdhën që ata që din na tregojnë ku janë ma të dashnit tonë. Nuk e di që shmunë mës me gjithë gjungët për bashkë 25 vite për lomë, mës me mujtë me gjithë një gjungët për bashkë për zbarin e fotit për gjithën, ne këto treva kur dihen gjithë cepë, kush, ku, kur, është morë, apo jenë shku edhe 600 km larkë Kosovës. Pra, onë si familjarë, mas pari, po edhe me ata shka flasë, nuk janë të knoqën me as institucionet vendore, po as edhe ato ndërkombëtare.